O gjëdu më kam mësu me bu, me maltia, me lovaçka, me snajper. Me krejt më kam mësu. Po ti majmun. Po çfarë drona? Dronë, baba, s'ke pa. Nuro, Po të mira. qyr baba, sa pse të kom pru këtu? Fol. Këtu është qendra. Po, Ki me përcjell. Ti ki me nejtë qëtu më shumë shtash. Po. Çka do që lëviz dhe njeri pa njofshëm, diçka. Po. Me një here me ardhë të shtëpia me na kallzu. Bob, që kjo ka ndodhë, që ka ndodhë, çka ti veç ki me përcjell, veç ki me përcjell. A një ba, a me vrati kanë ajo? Halli jot pas ka me vra, pa rrepe që ti kërkush nuk përmeni me vra me sen, ku din ti me vra. Mu të veç me përcjell. Çka do që ndodh, ti veç ven, psht, te shtëpia kallzon, ose babas Nuri kallzon, ose mu, ose Haxhi Dull. O konë që ketë që shto bëshin që edhe na kallzon informata në jep. O gjëdu më kam mësu me bu, me maltia, me lovaçka, me snajper. Me krejt më kam mësu. Po ti majmun. Lene mëre ti të vramën e Haxhin Dullës, se unë edhe ma të kam punë shka të pas ka kallzu. Unë tash veç me përcjell. Veç me përcjell, ose helbet, nalet dikush tu. Ku e ka be shtëpinë e nisi? Çka ban ti? I tham, i ka plagos një dy vejta dhe ka dalë mi vra krejt. A, Nura jem, a, ku më pas ke ga ketë, valla po. Edhe emri ti ki ga ma shumë mua. Qyre be, ku, bravo be që në teken, hajde, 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 hajde shkojmë.